Ka politikanë të cilët për 20 vite janë në kuvend, bile dhe më shumë, vetëm për shkak të pozicionit të mirë të fletvotimit në zgjedhje, thonë partit më të vogla, si pas të cilave ka ardhur koha të votohet për person e jo për parti. Pasi ndjehen të dëmtuar, dorëzuan propozim ligj për një njësi zgjedhore. Pavle Trajanov konsideron se modeli aktual me 6 njësi i rënon partit më të vogla, pasi është shumë e vështirë në 6 vende të mblidhen nga 10.000 vota, shtonë se kodi zgjedhor është bërë vetëm në funksion të dy partive të mëdha. I vëmëro dhe për mëne i së dhe së mëna i vot, dhe ka se za edhe në izbërën e tinica, për këto, mëzhe bi, kësë obita dhe statë visok prak za povtërën dhe gëliminirët po malet e politike partije. Edhe e majta ndjehet e dëmtuar duke pasur parasysh numrin e votave dhe numrin e vogël të deputetëve, si pas modelit ekzistues me 6 njësi zgjedhore. Bez ogle të të koja koalicije do ajat, znaqi iso VMRO DPMN, iso SDSM, iso partij koji se voniv një koalicij ili voniv në tabar, znaqi bitno e da pomine ova, bez oglet koj stoj zadova. Nga Koalicion Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, thonë se janë të gatshëm të japin kontributin e tyre për kodin zgjedhor, për të dëshmuar se vota e Shqiptarëve është shumë e rëndësishme në vend. Zanas informacijata e li nacinot kako se donesua izborniot zakonik vë pregovëri në rabotni grupi po me gjithë vete pogolemi makedonski parti, vo odsustvo në albanski parti e skandalozno. Kako politička partija, ushtë të porano, sme imale stav i stojime na toj stav, dhe ka državata treba da ima tri izborni jedinici, znači od postojeçkite 6, da imame tri izborni jedinici, so to ashtë të reflektira to što e Republika Severna Makedonija, i od geografski, i od politički, i od etnički aspekt, znači jedno multietničko opštestvo. Si pas liderit të LSDM-s Zoran Zaev, ligji duhet të ndryshoj të vendosët vetëm një njësi zgjedhore si model, pasi jemi shtet multietnik. Me këtë në mënyrë demokrate do të menjanohet çfarë do lloj mundësie për autokratë të rinj. Ky është një nga premtimet e tyre para zgjedhore. Nga ana tjetër VMRO DPMN-ja thotë se pajtohet që të ketë një njësi, por lidhur me propozim ligjen, na tha se së pari duhet ta shqyrtojnë e pastaj do të dalin me koment. Partitë më të vogla dyshojnë se LSDM-ja dhe VMRO DPMN-ja janë dakord për një njësi zgjedhore. Në propozim ligj nuk janë nënshkruar të gjitha partitë e vogla që janë pjesë e kuvendit e as koordinatorët e grupeve parlamentare.